Që prenisjes e edicionit të dytë të Big Brother VIP Albania, banorët e këtij spektakli janë kthyer në personazhet më të komentuar në vend. Në varësi të ngjarjeve që ndodhin në shtëpi, publiku i mbështet ose del kundër dhe kjo gjë reflektohet më së miri në rrjetet e tyre sociale. Më poshtë, ndodhet renditja me banorët që kanë humbur ndjekës dhe deri tek ai që ka fituar më shumë përgjatë javës. Në vend të fundit për këtë javë është Tea Trifoni, që të kësaj jave ish konkurrentja për pusten ka humbur rreth 2000 ndjekës në Instagram. Dea Michel ka humbur brenda javës 1000 ndjekës. Disa javë më parë, aktoria Mozaharia po humbiste goxha ndjekës, por duket se tani ka filluar të rrisë sërish shifrat. Këtë javë ai ka fituar plot 100 ndjekës. E pesta, Gjula Dosti, e cila i emocionoi të gjithë me historinë e saj në Prime, këtë javë ka fituar 800 ndjekës në Instagram. Në vend të katërt, një nga protagonistët e shtëpisë së famshme është Olta Gixhari. Aktoria ka patur përplasje të forta me disa nga banorët të shtëpisë. Së fundmi, ajo ka shtuar plot 6000 ndjekës në profilin e saj. Kryefjala e këtij edicioni është padyshim Luizi. Këngëtari i cili ka arritur të fitojë zemrat e të gjithëve me historinë e dashurisë me Kiara Tito ka fituar 20000 ndjekës këtë javë. Kiara Tito renditet më njëherë pas Luizit me po 20000 ndjekës të shtuar brenda javës. Në vend të parë për këtë javë qëndron Efi. Ish konkurrentja për puthen ka fituar 21000 ndjekës më shumë për një javë në Instagram.